Tërësisht pa vërtetë. Jo është vërë një gjobë 30 milion euro dhe qeveria duhet ta paguaj, jo janë zhdukur pronat, janë zhdukur këto, janë zhdukur. Tërësisht pa vërtetë. Dhe ndërkohë, duke ju thënë edhe kanalet institucionale të informimit se këto janë të pavërteta, ju lutem, sepse ky është një sulm, është një bombardim që nuk vjen nga qielli, por vjen përmes internetit. Një bombardim shumë i rëndë. Dhe koha e marë për të ringritur të gjithë sistemet e bombarduara është një kohë rekord. Këto janë detaje që shpresoj të dëgjoni edhe nga super ekspertët amerikanë që kemi pasur në këtë proces krah për krah. Kjo ishte arsyeja pse unë dola sot, ndërkohë që për një vendim të rëndësishëm që ka të bëjë me hartën gjyqësore të flasim me Ministrin e Drejtësisë. Faleminderit. A në pyetje po? Po. Zotë Kryeministër, gjyqësi 24, nëse është e mundur, ju folët për dy shtete të cilët po identifikohen, pra të cilët është sulmues si një ndër dy shtetet. A është e mundur na të thoni cilët janë dy shtete? Nuk dua të spekuloj sepse kjo është shumë serioze dhe në momentin që ne do të kemi provat e mjaftueshme, ne do të ndërmarrim pastaj edhe aksione konkrete të natyrës diplomatike ndaj cilëdo prej këtyre dy shteteve që është autori i kësaj i këtij agresioni kriminal ndaj Shqipërisë. Prandaj do më lejoni që të jem i rezervuar. Arsyeja pse ne jemi përpjekur në çdo ditë të informojmë publikun por pa thënë gjithçka është pikërisht sepse kemi qenë realisht në një luftë me një agresor që bombardonte nga të gjitha anët të gjitha sistemet tona. Njësoj si të vinë të bombardojnë ujësielësat, kanalizimet, rjetin e ndriçimit, por në hapsirën virtuale. Në kuptimin e asaj që thatë ju që do të ndërmeni aksionet ndaj shtetit sulmues në momentin që identifikohet, ju do të kërkoni dëmshpërblim ndaj shtetit, cila do të jenë hapat? Në ato shtete nuk ka vend për të arsyetuar në mënyrë logjike që buron nga ligjet ndërkombëtare. Janë shtete që nuk duan dinë për ligjin ndërkombëtar, por nga ana tjetër sigurisht që ne do duhet marrim hapat tanë dhe prandaj nuk mund dot të marrim tani në përgoj dy shtete, sepse pavarësisht se janë dy shtete jo miqësore me Shqipërinë, nuk ka pse ai shtet prej tyre që nuk është i përfshirë të merret në përgoj sidoqoftë. Dhe një pyetje e fundit, zotë kryeministër, ky sulm i fortë kibernetik a tregoi brishtësinë e gjithë sistemit tonë mbrojtës? Faleminderit. Ky sulm i fortë kibernetik, shumë i fort, ka treguar në fakt forcën e sistemit tonë, sepse rënja e sistemit në një moment caktuar është diçka që ndodh edhe siç thash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo më në Shqipëri. Dhe mbyllja e dyerve për të mbrojtur është edhe pjesë e një mase në këtë proces. Megjithatë, këto janë detaje, unë nuk dua të bëj tani ekspertin kibernetik, të cila do të mund t'i diskutoni me skuadrën që po përfundon, shpresojmë brenda kësaj fundjave të gjithë risistemimin pas bombardimit. Mbrojtësimet nga Sfera Televizion, nëse më lejoni një pyetje për diçka që ka sjell debat aktual në ditët e fundit. Duke qenë se Shqipëria ka çelur zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian dhe tashmë ne do duhet të parafrojmë legjislacionin me vendet anëtare, por gjithashtu do kemi dhe një kontroll më të shtuar. Bashkimi Evropian ka shprehur shqetësime serioze sa i përket projektit për amnistinë fiskale, duke thënë se do ndikoj luftën që Shqipëria po bën pastrimin e parave. A do të vazhdoni të këmbgulni për ta miratuar këtë projekt ligj apo do të rrishe një pas këtyre reagimeve? Jo, ne kemi pasur edhe një konsult madhe publike, do të vazhdojmë të bëjmë një tjetër, ne jemi të vendosur që ta çojmë përpara projekt ligjin, por duam që të kemi sa më shumë opinione, të ballafaqojmë sa më shumë kritikat me faktet dhe faktet me burimet e kritikës. Dhe kjo është arsyeja pse në fakt përgatitja e këtij projekti ligji ka zgjatur gati 3 vjet, ndërkohë që paragjykimin se amnistia është kushtetuese, amnistinë e bëjnë vendet e tjera, po se Shqipëria, shikoj se Shqipëria këtë nuk e pranojmë,
as nga Bashkimi Evropian, as nga Shtetet Bashkuara, as nga HANA. Dhe një pyetje të fundit, duke qenë se tashmë ne kemi marrë lajmin e mirë. Në Bruksel ju shprehet i lumtur duke folur për pritjen e gjatë të Shqipërisë për çelur zyrtarisht negociatat. Në një farë mënyrë ju referuat dhe fakti që bën disa raste pritja ka qenë për shkak të faktorëve të jashtëm. Ju vetë jeni ndjerë ndonjëherë fajtorë që në vitin 2011 e keni bllokuar për 2 vite duke mos votuar tri ligje, duke vendosur kurs qarkun e fjerit? Asnjë sekond. Dhe po t'i kthehemi historisë, ky është një mit që u krijua nga propaganda e kohës, sepse faktikisht ne u zgjodhëm në 2013-ën, i miratuam të treja ligjet në periudhën përpara Këshillit Evropian të dhjetorit dhe nuk e morëm. Pra, nuk ka qenë asnjëherë e thënë nga ata që duhet thonë, jo nga këta që thonë ato që duan, që këto tre ligje do të sillin statusin e kandidatit. Stazi kandidatit erdi, jo vetëm pas miratimit tyre, por edhe pas një sër reformash tjera, dhe statusi kandidatit erdi pasi u larguan ata që ishin arsye pse Bashkimi Evropian as nuk e konsideronte fare që të vazhdonte më tej me Shqipërinë, sepse ishin de facto të marginalizuar. Faleminderit.